Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 17:00 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Misioni për vëzhgimin e zgjedhjeve nga Bashkimi Evropian i ka cilësuar si të mirë organizuar zgjedhjet e datës 17 tetor. Shkeljet që ky mision ka vënë re, kryesisht kanë qenë në pjesën veriore të Kosovës. Shefi i misionit të Bashkimit Evropian për vëzhgimin e zgjedhjeve, Lukas Mandl, ka folur edhe për raportimin e medjeve gjatë zgjedhjeve. Mandl ka deklaruar se Radio Televizioni i Kosovës ka bërë një mbulim të balansuar dhe të zgjeruar të kandidatëve. Radio Televizioni i Kosovës ka bërë një mbulim të balancuar dhe të zgjeruar të kandidatëve, kështu ka deklaruar shefi i misionit të Bashkimit Evropian për vëzhgimin e zgjedhjeve, Lukas Mandl, në një konferencë për medje. Ambiente mediatik është i gjallë dhe pluralist, dhe mediat i kanë mbuluar lirshëm zgjedhjet, të papenguara në aktivitetin e tyre. Për derisa televizioni publik Rtk3 ka bërë një mbulim të balancuar dhe të zgjeruar të kandidatve, transmituesit e tjerë të rëndësishëm kanë shfaqur interes më të ulët për garat komunale. Transmituesi publik dhe disa televizione private kanë kontribuar pozitivisht në informimin e votuesve, duke organizuar debate zgjedhore gjithëpërfshirëse për shumicën e komunave. Misioni i vëzhgimit të BE-s derisa ka vlerësuar se Kosova është ndërruar në shembull të demokracisë për gjithë rajonin, kritika pati për listën serbe, për të cilën u tha si kjo e fundit, ka monopolizuar jetën e serbëve në Kosovë, madje duke kërcënuar votuesit. The 17 October municipal elections were well organized and Zgjedhjet e 17 tetorit kanë qenë të organizuara mirë, për fat të keq gratë kanë qenë të nënpërfaqësuara. Lista serbe ka monopolizuar jetën e serbëve të Kosovës dhe siç kanë treguar disa bashkëbisedues, ka pasur kërcënime nga lista serbe. Udhëheqja delegacionit të anëtarëve të Parlamentit Evropian, Viola von Kramon, tha se Kosova është shembull për rajonin sa i përket demokracisë, teksa kritike u tregua për listën serbe, për të cilën tha se ka ngushtuar hapësirën dhe ka ushtruar presion gjatë fushatës. The electoral campaign has been competitive. Këto zgjedhje kanë dëshmuar se Kosova është një demokraci e vërtetë. Përkundër konkurrencës zgjedhore, partitë politike me disa përjashtime kanë respektuar njëra tjetrën. Dua t'i përgëzoj të gjithë për sjellje të matur. Sot Kosova më shumë se kur është shembulli demokracisë për rajonin. Kramon u pyet edhe për liberalizimin e vizave, ku tha se kjo tashmë nuk varet nga Parlamenti Evropian. Megjithatë, tha se po punojnë shumë që kjo të ndodhë sa më shpejt. Brenda një dite, 46 ankesa janë dorëzuar në panelin zgjedhor të ankesave dhe parashtresave, me pretendimet se ka pasur parregullsi në procesin zgjedhor. Nga PZAPO njoftojnë se ankesat janë paraqitur nga individ, subjekte politike dhe kandidat për antar të kuvendeve komunale. Ankesat e bëra do të shqyrtohen dhe të vendosen nga PZAPO brenda afatit ligjor për 72 orësh. Ato kanë të bëjnë me thirrje të heshtjes zgjedhore, thirrje për votuar përmes SMS-ave, përmes rrjeteve sociale, shpërndarje videove dhe fotove me përmbajtje elektorale, thuhet në komunikatën për medje. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Dumir Abdigjiku, e ka vlerësuar lart organizimin e zgjedhjeve lokale në vend. Ai ka thënë se Kosova tregoi maturi demokratike në votim, organizim e pranim të rezultateve. Sa u përket rezultateve të partisë të cilën e drejton, Abdigjiku thotë se 17 tetorin do ta kujtojnë me krenari, siç e kujtojnë 14 shkurtin si mësim. Ai ka shkruar se mbështetja për LDK-n s'është kundër askujt tjetër, teksa ka premtuar angazhim për raundin e ri, ku Lidhja Demokratike e Kosovës në disa komuna do të përballet në balotazh me kundër kandidatët e saj. Për besimin e qytetarëve duhet të kemi kujdes si në pushtet ashtu edhe në opozitë. Politikën duhet ta shohim vetëm si përgjegjësi, ka shkruar ndër të tjera Abdigjiku. Kandidati për kryetari i iniciativës qytetare Green për Drenas, Xhavid Drenori, është sulmuar sot gjatë ditës. Drenori ka deklaruar se është sulmuar nga djali i prokurorit Ibrahim Berisha. Ai ka thënë se disa herë ka përmendur emrin e prokurorit të themelorës në Prishtinë si pengesë për të hetuar pretendimet ndaj kryetarit aktual Ramiz Ladrovci për keqpërdorime në Drenas.
Madje ai akuzonte Ladrovsin se ia ka punësuar të rend prokurorit Berisha. Prezidenti i FFK-s Agim Ademi e ka konfirmuar personalisht që është sulmuar fizikisht sot në parkun e Gërmis. Federata e futbollit të Kosovës ka lëshuar një komunikat për medje ku Ademi dha detaje për sulmin fizik ndaj tij. Ademi ka deklaruar se rreth orës 8 është sulmuar fizikisht nga persona të maskuar në parkun e Gërmis, aty ku çdo ditë praktikon ecjen dhe vrapimin në natyrë. Ai ka thënë se është sulmuar në mënyrë tinzare, por që fatmirësisht ka kaluar pa lëndime serioze. Ademi ka thënë se pre që shumë shpejt që personat që e kanë sulmuar të dalin para organeve të drejtësisë dhe të marrin dënimin e merituar. Komisioni Evropian sot publikon paketën vjetore të zgjerimit për fshirë raportin e Kosovës. Takimi i Parlamentit Evropian ka filluar realisht në orën 15:00, kurse në orën 17:00 e 15:00 pritet të ketë konferencë për medje nga komisionari për fqinësi dhe zgjerim Oliver Varhelyi. Më pas raporti për Kosovën, apo si që njohim ndryshe raporti progresit, do t'i dorëzohet kryeministit Albin Kurti pas ditën sot me nga shefi i zyres së bëjesë në Kosovë Tomas Zunjog. Të dy do të mbajnë një konferencë të përbashkët për medje. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramusha Radinaj ka akuzuar qeverinë Kurti se qëllimshëm ka ndërmarr dy aksionet e fundit në veri të Mitrovicës, siç tha ai, për ta dorëzuar veriun. Ish kryeministri Radinaj tha po ashtu se shteti ligjor është dobësuar ka shi veriut me aksionet e fundit. E kryeministri Kurti, duke ju përgjigjur Haradinajt, tha se në veri ka më shumë rende ligjë tani se kur do herë tjetër që nga shpallja pavarësisë. Madje Kurti tha se fjalimi sot me deputetit Haradinaj është sulm direkt mbi moralin e policisë së Kosovës. Operimin veri është i ngjashëm me çështjen e Shakashvilit, e kam thënë disa herë, pra po bëhet qëllimshëm me dorëzu veriun. Qëllimshëm ashtu këndohë, është projekt dikon, nuk e di pse ndodhi kështu, por ata që merren me rendin dhe ligjin e dinë se Kosova sot është më e dobët në veri, në rend dhe ligj, pas tyre dy operacione. Kërkoj sqarime detajuar edhe kërkoj me ditë pse po dobësohet rendi e ligjit, siguria, autoriteti i shtetit ligjor në veri. Veriu ka qenë i rrezikuar atëherë kur deputeti Haradinaj e priste në zyrë kriminalin Milan Radojçiç. Atëherë ka qenë veriu i rrezikuar. Rreziku ka qenë nga marrveshjet gentlemane me kriminal. Nuk e rrezikon veriu në policia. Veriu e rrezikojnë kriminalet dhe bashkëpunimi i tyre me politikantët të gjitha ngjyrave dhe përkatësive. Dhe kjo ka ndodhur publikisht në korrik vitit 2018. Atëherë është rreziku veriu. Jo tash. Debata ashpër në kuvend pati edhe për fabriken e ferronikelit. Deputeti nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës Ferhat Çala akuzoi ministrin e Financave Hekuran Murati se nuk është duke bërë asgjë për fatin e 1000 punëtorëve, të cilët kanë mbetur pa punë tash e 2 javë. Ministri i Financave Hekuran Murati është kundër përgjigjur deputetit Çala duke thënë se gjendja në të cilën është ferronikeli është rezultati i qeverive të kaluara. Pra, një ministër i financave që nuk e din që shteti fiton rentën me ligjë të rregullume, një ministër i financave që nuk e din që 1000 punëtor janë punëtor qytetarë të Kosovës dhe sot janë shtëpi, dhe sot 1000 familje i kalon në skomje pa bukë, pa të ardhra personale, një ministër i financave që kthehet 20 vjet pas dhe kthehet te privatizimi në kohën e unëmikut, ku njeriu që ka privatizuar sot është antar i vetëvendosjes. Ferronikli sot është këtë gjendje për shkak të jujin, për shkak qeverisjes juj, po thoni më suktheni 20 vjetë. Po normal që do të më këty, gjitha vendimet kanë konsekuenca. Konsekuenca sot është ferronikli mbyllur për shkak të vendimeve të juja, për shkak se keni trajtu sektorin e energjisë me korrupsion dhe për shkak se keni privatizu ferroniklin kur është dashtë me majtë shteti. Në dhomat e specializuara në Hagë ka vazhduar gjykimi ndaj krerëve të organizatës së veteranëve të luftës Hyzni Gucati e Nasim Haradinaj. Edhe të martën është dëgjuar dëshmia dëshmitarës së parë që është hetuese e prokurorisë.
Pikrisht për këtë rast është dorëzuar një raport nga një ekspert e rrjetit ndërkombëtar të sinjalizuesve, sipas të cilit dokumentet që u nxorën në publik nga OVL UÇK-s vitin e kaluar kishin interes të madh publik. Është hetuese prokurorisë, por tash e dy ditë Zenka Pamper ka marrë rolin e dëshmitares në procesin ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt. Në gjykimin ndaj klerëve të organizatës së veteranëve të luftës, dëshmitarja ka folur për dokumentet që ishin nxjerrë nga OVL UÇK vitin e kaluar. A i mbani në mend këto dokumente që po shfaqen? Po, i kam parë edhe më herët. Çfarë përmbante pakoja 3 me dokumente? A kishte emra dëshmitarësh apo të dhëna të tjera? Po, kishte emra dëshmitarësh, madje edhe të dëshmitarëve të mbrojtur. E beteja në këtë proces po vazhdon edhe jashtë sallës së gjykimit. Është një letër që ka arritur në adresën e gjykatës speciale, e cila është hartuar nga Anna Myers, e rrjetit ndërkombëtar të sinjalizuesve. Pas kërkesës së avokatëve të Gucatit e Haradinajt, ajo ka hartuar një ekspertizë, ku shkruan se veprimet e klerëve të OVL UÇK-s janë të mbrojtura me ligj. Të pandehurit besojnë se prokuroria është një anshme dhe pa drejt në mandatin e saj. Çdo shqetësim nëse besohet arsyeshëm që lidhet me çështjen e barazisë para ligjit dhe që bie në interesin publik është rregulluar për të zbuluar sipas ligjit për mbrojtjen e sinjalizuesve. Dënimi me burg është sanksioni më i rëndë për të akuzuarit, pasi materialet atyre u janë sjellur vullnetarisht. Në fund, u nxjerr përfundimin se të pandehurit mbrohen si sinjalizues bashkë me personin që u kishte dërguar atyre materialet. Dëgjimi dëshmitare së parë në këtë rast do të vazhdoj gjatë kësa jave. Bazuar në raportin e IKSHPK-s, gjatë 24 orëve të fundit është shënuar një rast i vdekjes nga COVID-19. Tutje në raport thua se 2355 testime, 17 qytetarë kanë rezultuar pozitiv, ndërse janë shëruar 86 qytetarë. Dhe i sanumi përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është 157.000. Në total, numri rasteve aktive është 562.